Landmannalaugar, Islandë. Me peisazhet e saj vullkanike tepër të qeta dhe burimet e nxehta natyrore, është pjesë e rezervatit natyror Fjallabak, një rajon mahnitës i njohur për malet shumëngjyrëshe riolite, burimet gjeotermale dhe fushat e ashpra të llavës. Kjo panoramë unike ofron një mori atraksionesh për dashamirësit e natyrës dhe kërkuesit e aventurave. Malet janë tipari më i veçantë i Landmannalaugar. Ngjyrat e gjalla të së kuqes, të verdhës, rozës dhe blusë krijohen nga minerale të ndryshme, duke pikturuar një panoramë surreale dhe të paharrueshme. Ujërat e ngrohta ofrojnë një përvojë qetësuese mes peisazhit mahnitës. Fusha e gjerë e llavës së zezë, e formuar nga një shpërthim vullkanik në vitin 1477, krijon një kontrast të fortë me malet shumëngjyrëshe, duke e bërë pamjen e zonës akoma edhe më dramatike. Landmannalaugar është një parajsë e vërtetë për shëtitësit, duke ofruar shtigje për të gjitha nivelet e përvojës, e cila rekomandohet të jetë disa ditore. Krateri mahnitës i formuar nga shpërthimi i vullkanit në zemër të tij ka një liqen të kaltër e të thellë që vlen të vizitohet.